Po kemi dhe ditë mira, përsa përket martesave dhe të ti të themi dhe këto. Po, data të martesave dhe të Po, se unë ka përgo që apunda, një më që jathemi. po, mund t'i t'indajmë me publikën. Okay. Kemi njohje të reja ose data të martesave. Kemi datën 5, datën 6, mos i lini kusur asë një sekundë si minutë. Sepse, hëna në bërëtjapë, datën 5 dhe datën 6, formon një gjashë me djedin të këpeshit. Djedi dhe hëna formon një këndë kaqë pozitiv dhe me, jatë, dhe me Jupiterin dhe Saturnin, ku i jep mundësi Dhe një ëndër e lënë sirtar, vjen momenti, vjen momenti që juve, ju vetëm që përfitoni dhe e drejtsia drejtsi nuk ka lumej kje ka, në këto data bëhen gjerat të më dha në fushën e dashurisë. Se dhe mos, nëse bëni një njohje në këto data, e, është koha më perfekte dhe më ideale në këtë datë, sepse ju ndihma. Më datë të në dhjetë, më datë të në dhjetë mars, ku hënëri në peshkë, jep mundësi, rëndësi, Për sa përket hënën e re ju e dini që me hënë të re bëjmë fejesa, me hënë të re njësimi lidhje, me hënë të re njësimi no, femele dhe një shtëpije, ose bëjmë marimi dokument, dhe shumë bjerë, ose nëse bje ditë e djelë ku kemi hënë e re ose hënë e plotë, nëse ka 3 ditë ko, dhe më thënë, diferenca, që bëjmë përshonë hënë e re me datën 10, kemi datën 11, kemi datën 12, pra, apo, dhe më përpara, që ndihmon ka shumë në lidhe me këto qështë. Kemi datën 14, ditë vere, në datën 14, hëna nga demi, do formojnë një kënd kash pozitiv me djelin, kur uh, hana është... Uh, 4 mjetë i bjetë ditë e jente, lien këto martesat, apo ka, ka dhe ditë të caktura? Ka, ka një jetare, një jetë e reja, ki më kthejë në lidhje seriose. Okay. Një një lidhje, vini re, përshamu një shokje jote, ose një mik, ose kusë, thotë që e, me sytë parë, pa u kuptuar, e, një orë dhe shkojnë në martesë, ja pra janë këto. Uh -huh. Kur e kuptojnë pas taj më vondë, ka rastisur, e jorgo vërtet kjo është e drejtë, dhe se këshumë ka ndodhur, edhe vërtet këshumë ndodhë. Dhe është një mundësi shumë e mirë, dhe thotë si ka mundësi nga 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 gjën, po kur e di për planetin ku ndodhen dhe kur të kenë të dhënat e, e, e tuaja me kuptimin e fjalës të personit dhe shikoj ku ndodhen dhe është me këtë, sepse ato planete janë atije dhe kjo është përfundon martesë. E hëna në dëmë, që formoni kanë pozitiv, dhe Jupiterin me Saturnin, jep mundësi, rëndësi, nga gjdo gjë, për qdo shenjë, kanë ndikime pozitive, dhe dhe dite verës, mund të sepse është një dit mjaft e mirë. Kemi datën 19, kemi datë në nëmëdhet mars, ku hëna në gafore, formon një me të me dilën të këpesh, të peshi, gjithë të thotë, kur kemi hëna eh, në gafore është në shtëpine vetë, sepse guvernatori i gaforës është hëna. A e që fa ndodhë, familje shkëllqyër, ka probleme me ligjin, zidhet, ka probleme në linjë në judhëtim që ka pas shtyri, arsye do të gjëndet, do këthe, këthim lekësh mrapsh, disa lekë pa mara, dikur, ose e ka pas, i marrin dhe kanë bëjnë shumë në këtë datë, dhe në këtë datë mund të trokasin, sepse është një ditë shumë e mirë dhe fantastike pra data 19. Data 20, ku kemi hënë në Luan, hënë në Luan dhe të thotë me trakëndësh me djeli në dash, sepse në këtë datë pra kemi data 20, është djeli në dash, ja pra qëfar diferencë që ka,